Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Do ta nisim pjesën e parë me një këngëtare e cila në fakt për teleshikuesit u bë e njohur, u shfaq le të themi për herë të parë diku në vitet 2014-2015 në The Voice of Albania. Më pas sigurisht e kemi parë atë, më pas me performanca të ndryshme, këngë të cilat ka sjell vazhdimisht për ardhasit për fansat e saj, duke i rritur gjithnjë më shumë në numër dhe sot do të vi me këngën e saj të radhës. Është një këngë të cilën ajo e sjell në duet me një tjetër këngëtar, kënga titullohet Më besoje. Se çfarë është kjo këngë, do ta zbulojmë pas pak, por në duet vjen me Mario Bregu, ndërkohë që në studio do vi të na rrëfej në lidhje me këtë publikim të saj të datës 30 mars për të na rrëfyer gjithçka mbi këngën e saj dhe videoklipin e saj më të ri. Jay Sara, e presim në studio. Jay Sara, e nisim me çifte li. Si e, mirë të gjeta. Atëherë, unë Enkas nuk e prezantova që ti do të vije me një instrument që s'ka lidhje fare me këngën tënde praktikisht. Sepse kur ne kemi pasur herë tjetër Jay Sara në studio, kemi përmendur pikërisht çiftelin dhe ti na ke thënë që di të luash në çifteli. Aha. Kështu që marrveshja jonë që në atë moment unë u shkrua. Herën tjetër kur do vish në studio ne do të kemi një çifteli dhe ti do të na interpretosh. Kështu që do ta ruajmë këtë surprizën për në fund, por ndërkohë do të flasim edhe për videoklipin më të ri, për këngën tënde më të re, të cilën ti sapo e ke realizuar, unë të përgëzoj. Edhe jemi gjithë syve vesh të na tregosh tani se çfarë ka ndodhur. Të ftoj të ulesh dashur. Ulemi Jay Sara. Sa bukur një vajzë me çifteli, një vajzë me kostum, me dekolte dhe me çifteli, të gjitha bashkë. Mirë. Është temë tjetër ajo e çiftelisë, kështu që do t'na tregosh edhe pak më gjatë se si ka nisur pasioni edhe ndoshta origjina jote ta ka bërë më të dashur si instrument edhe zhanrin muzikor, por ndërkohë cili zhanri ti preferuar në përgjithësi që këndon në këngët e tua? Në përgjithësi ku ndihesh ti më mirë? Zhanri i cilin akoma unë nuk e kam prekur, zhanrin preferuar është rapi, hip hopi. Vërtet. Por unë akoma nuk kam lançuar, por jam duke punuar, kam disa projekte. Por si fillim thash ti nxjerr një herë të mbaroj punë me këto projekte që faktikisht kanë disa kohë që janë realizuar dhe gjatë gjithë kohës shtyhen. Edhe mendoj që tani ishte momenti. Por gjithsesi edhe këto këngët e tjera që un do të nxjerr janë të pëlqyerat e mia. Un kam shumë qejf të eksperimentoj në fakt. Nuk kam qejf që të jem vetëm në një pikë. Un këndoj edhe popullore, këndoj edhe rap, këndoj edhe R&B, këndoj edhe balada. Shumë bukur. Dhe kënga jote më e fundit, kënga ime më e fundit ka nisur si balad dhe gjatë rrugës ne menduam që ta bënim pak arabik. Edhe nga balad klasike kaloi në një balad arabik. Pse? Pse? Se zgjodhët këtë... Okej, kjo kënga ime e fundit, faktikisht është part dyshi i baladës parë. Nuk e di nëse të mbahet mend, kur kemi bërë baladën e parë tjetra, të cilën e kam... Ti që po këtu në studio, vërtet? Aty kam menduar që duhet bëja dhe një kthim back të asaj historie, dhe nëse në baladën e parë unë isha e tradhtuar, edhe ai më tradhtoi dhe kishte një tjetër. Në këtë baladën arabike që unë kam sjell, jam unë ajo që jam rikthyer tek ai, por nuk e dua më. Edhe thjesht loz. Po pse ke zgjedhur një baladë arabike? Pra kjo më bën përshtytje. Sepse nuk doja të dilja me thjesht një baladë. Doja të ishte pak më afër publikut. Edhe ne vdesim një çik për të kërcy. Edhe është pak më e kërcyshme. Edhe mendoj që nuk kam nevojë për kaq shumë dhimbje, që të shpreh kaq shumë dhimbje. Është e vërtetë kjo që shqiptarët kanë qejf të kërcejnë, të shprehen, të festojnë, kështu që çfarë do lloj muzike që ti vesh, jam e sigurt që e shijojnë atë gjë. Ti ke sjell një zhanër që unë jam kurioze tani ta dëgjoj si e ke trajtuar. Më besoje në duet me Mario Bregun, më falni, unë harova ta thoja që kjo këngë vjen në bashkëpunim me kompozitorin e baladës time të parë, Mario Bregun. Ai për momentin nuk ndodhet me mua, po unë e përshëndes dhe i them që e kam shumë xhan. Ne kemi punuar që të dy bashkë shumë fort për këtë projekt, kemi dhënë shpirtin, si thot. Mario ka bërë gjithë pjesën e muzikës, e mix masterit, produksionit, dërsa unë kam ndihmuar në shkruajtjen e tekstit. Do të thonë e gjithë kënga është bërë në bashkëpunim me Mario. Kështu që të dy bashkë. Po, të dy bashkë. Muzikë edhe tekst. Kështu që je më e përfshirë le të themi në këtë këngë. Po.
në tekstin, në subjektin, le themi, në fabulën e të gjithës. E tani ne na mbetet të dëgjojmë muzikën. Okej. Okay. Tekstin si është formuluar edhe si është realizuar gjithë dhe pa diskutim edhe videoklipin. Atëherë le ta ndjekim, ë? Mos u mbasim kohë për ta komentuar sërish më pas me Jaysarën. Më besoje, kënga më e re saj, shojmë. Më besoje edhe kur t'gënjeja, më besoje edhe kur t'shkënjeja, më thoje, ajo s'është ashtu, ajo m'don mu. Më besoje edhe kur t'gënjeja, më besoje edhe kur t'shkënjeja, më thoje, ajo s'është ashtu, ajo m'don mu. Sa që bërë ti në ato motivet arabike, po ndoshta është çështje terminologjie. Po, është çështje terminologjie. Para sysh konkretisht. Okej, okay, komplimenta për videoklipin, për këngën. Ngjyrat ishin të bukura, atmosfera interesante. E keni gjuar në Durrës, besojnë, te Vila e Zogut? Po, e kam gjuar te Vila e Zogut, në Durrës. Na kanë ngrën, le të themi, 2 ose 3 ditë kohë, por që na kanë shkuar mbarë xhirimin. Do të thonë ishte shumë ftohtë, më thënë për posë gjithave, atë ditë që ne vendosëm xhironim, por që gjërat shkuan mbarë dhe ne e mbyllëm, do të thonë. Dhe aty panoramat fantastike, ëh, me kodër gati. Jo, është një nga vendet realisht më bukura që unë kisha parë, edhe më pëlqen se është pak si e shkatruar, po edhe ti e pa të ndjesinë diçka e që është rimë këmbur. Edhe ishte fix për atë gjën që unë doja tregoja tek kënga ime. Tek kënga jote. Ti je kënaqur me rezultatin që erdhi dhe si shpritur, cilat kanë qenë përshtypjet e para? Të them të drejtën, kënga është shpritur shumë mirë. Unë kam pasur plot komente pozitive nga miq, nga kolegë të mi, kam pasur shumë nga ata që më kanë uruar përzemërsisht.
edhe e ka marrë këtë lloj urimi vërtet për zemërsisht. Mm-hmm. Nuk e di se si më kanë uruar, por jo, patjetër pse të mos ishte kështu. Ti e ke bërë një punë serioze, profesionale, patjetër. Po, është pritur mirë, por kënga ka dalë të shtunën në orën 2, kështu që nuk ka akoma të freskët shumë, akoma, sa ka dalë akoma, akoma sapo është lancuar edhe ne jemi në daljen tonë të parë. Mm-hmm. Ata që nuk e kanë marrë vesh do ta marrin tani. Dhe disa të tjerë më vonë. Kur ja ky moment i këtu për shumë shumë i bukur kur ato muret me ato sulvate rëna, ndërkohë zbukuruar me lulet, pra një kombinim të diçka je të vjetër, ndoshta të thyer, të krisur, por që por i lind, pra po me rjet. Jo, faktikisht ajo është sepse nga ana ime un jam shumë e lumtur për këtë lloj ndarje dhe për këtë lloj gjëje që po ndodh, ndërsa po të shikohet nga ana e djalit, është vetëm një trëndafil i varur me kokpor, sepse ai në këtë rast është i mërzitur, edhe kam dashur që edhe videoklipin ta sillja në të njëjtën mënyrë siç un kam dashur të prezantoj dhe të tregoj edhe fjalët e këngës. Edhe prandaj e kam rrisjell që njëra është me lule, ndërsa tjetra është pa lule, po që ai vendi atje t'jep të vërtet shumë hapësira për të realizuar. Ai qielli gati Leila, domethënë në sfond që kishte mbas dritares, janë ngjyrat reale apo janë në të vërtetë qielli atë ditë ka qenë shumë i bukur. Edhe kanë qenë ato ditët e nxehta që ishte një moment që mbajti vërtet shumë nxehtë, po kishte shumë erë, edhe perëndimi aty ishte fantastik. Edhe është vërtet ngjyra, okay, ka dhe koloret, padyshim që ka dhe kolore. Po që vërtet ngjyra ishte perëndimi, ka qenë moment perëndimi, edhe prandaj është aq bukur aty. Edhe luku yt është interesant, ku je shumë natyrale me këtë stilin, si në jetën reale le të themi, po ndërkohë edhe shumë e kuruar me stilin e një zonje shumë elegante, të dyja. Kanë qenë zgjedhjet e tua këto apo ishin pjesë e fabulës? Të them të drejtën, fabulën unë e krijoj vetë, edhe kam krijuar një natë në darkë pasi ne kishim mbyllur këngën. Me mikun tim, Endrin, teksa po bisedonim që çfarë do bëjmë, çfarë do bëjmë. Ne rastësisht kemi të dy të njëjtën ide dhe unë i them, ok, Dan, kjo do jetë ideja. Dhe ideja e fabulës ishte që unë kthehem ato ku unë jam një vajzë pak më shpupravitur, janë kujtimet e mia, momentet që unë kam qënë me atë djalin, ndërsa momenti që ne futemi te vila, është momenti që mua më kthehen pas të gjitha kujtimet dhe tani kur unë vi, çdo gjë është shkatruar dhe thjesht ne të dy jemi në të njëjtin vend, teleshikuesi na shef, por ne të dy nuk e shohim njëri tjetrin, sepse jemi me kohë të ndryshme. Edhe të gjithë të gjën jam investuar, domethënë pafundësisht shumë. Dua t'i përshëndes të gjithë ata që më kanë suportuar në këtë projekt, edhe kanë qenë pjesë e imja, sepse më beso është bërë një punë shumë e madhe dhe kanë qenë shumë njerëz pas atij projekti. Por domethënë gjithë secili te ky projekt ka meritat e veta. Më beso që gjithë secili ka nga një pjesë, domethënë çdo njeri që ka qenë pjesë e këtij projekti ka një copë aty brenda. Bukur, komplimenta dhe përgëzime të gjithë. Faleminderit. Sepse është një punë realizuar mjaft mirë edhe të uroj shumë sukses. Sa më shumë klikime, nëse mund ta masnim në këtë formë suksesin në këtë rast të një videoklipi sigurisht të publikuar në një kanal në YouTube, po besoj edhe me shumë koncerte, të cilat ti me siguri dëshiron edhe mendoj që duhet kesh plot. Tani që vjen edhe sezoni, si është agjenda jote? Në fakt të them të drejtën, nuk e kisha menduar që do kisha një sezon kaq të ngjeshur. Kam vërtet një sezon shumë të ngjeshur. Për momentin jam stabil në një nga lokalet më i në Tiranë, edhe jam pak si e ngarkuar, në përgjithësi kam marrë vetëm festa private, për shkak të punës së tepërt, disa herë pata dhe ta probleme të vogla me zërin, se nga njëherë, kur thu gjithmonë, hajtë ta bëdhe këtë, ta bëdhe këtë, ta bëdhe atë, dhe një moment që trupi nuk përbalon më edhe bie, por ka dash zoti, shumë faleminderit, do më thënë, kam qënë shumë mirë, vera më pret një verë plot me dasma, Mirë shumë. Se për vetë se këndoj balada, unë këndoj dhe në përdasma. Kështu që gëzime familjare, sa më shumë të martohen, të gëzohen, pa diskutim. Mirë, qefi na bëhet edhe juve sigurisht që keni punë të lidhura këto, tani ky është tregu shqiptar.
të martohen. Ne mi i dreg i vogël, kështu që për një këngëtar patjetër që këto janë mundësirat dhe burimet e fitimit të shumë normale. Kështu që uroj sa më shumë të kesh data në kalendarin tënd. Aktualisht televizionin Klan është duke u zhvilluar X Factor. Po, unë jam duke e ndjekur. Ti ke dalë për herë të parë në X Factor në 2014, që tash pra e ke bërë këto programet muzikore në televizionet shqiptare. Kemi momentin tënd në X Factor në 2014. Të çojmë pak? Sara, para 10 vitesh aty, ë? Nuk e di se si më duket vetja, unë e shoh shpesh më pak, sepse ju a tregoj shpesh miqve të mi që thonë që vërtet je kaq e çmendur, apo si është je bërë me kalimin e viteve, dhe them, unë që kam qenë për herë të parë në X Factor, unë nuk e kam pas mendjen të këndoja mi, unë e kam pas mendjen të hajde publiku, çau! Krijoj atmosferë, pra e ke pjesën e shohë, spektakl, pjesë tënde, duke kombinuar edhe me muzikën edhe me këngën, patjetër që aty ka qenë momenti i parë që unë realisht kam dalë në një televizion aq mas, sa ishte televizioni Klan, dhe ka qenë hera parë që u mbaja mikrofonin në dorë dhe përballoja një publik aq të madh. Sa bukur ja ke dalë man, ëh, ke vuruar. Jam munduar. Duket sikur kush e di sa kohë ke në skenë aty. Bravo, ishte bravo. Ishte hera parë, ishte vetëm hera e parë. Çfarë do t'i thojë sot ti atyre që garojnë në X Factor? Çfarë këshille do t'i jepje ti? Preferuar për vojës tënde. Të them të drejtën, unë në X Factor e kam shijuar pafundësisht, është një copës shkolle, sepse unë nuk është se kam qënë shumë gjatë në X Factor, do më thënë kam dalë deri te Netët Live, pasta ju bëra grup, por është një shkollë më vete, edhe janë disa kujtime që askush edhe asnjëherë nuk do të kthehen pas, kështu që duhet ta enjoyin deri në fund atë lloj eksperiencë. Është një ndër eksperiencat e mia më të bukura, edhe shumë bylly ju të tregon pikërisht këtë që ti mund të eliminosh që në netot e para live, po nuk do të thot asgjë, po kjo është e vërtet, ke fituar shumë fakti që je aty. Ja ku jeti sot pas 10 vitesh me këngën tënde të radhës, se sa ta këngësh kjo që s'folën të kujerë të repertorin tënë? Kjo duhet jetë ose e teta ose e nënta. Imagino sa shumë, gati një këngë në vitë, i bje të kesh realizuar e sa koncerte, shfaqe në cilat ke marrë pjesë, festa, kështu që karriera jote ka nisur edhe po esën shumë mirë, kështu që bravo. Në një janar, gjithashtu ke publikuar, dhe, okej, nuk kemi më, po, ne e vdesim për festa, mire theti, kështu që pse mos e kujtojmë pak atë kolazhin tëndë, me cilën ke përshëndetur të gjithë ndjekësit e tu, kolazh muzikor me muzikë tradicionale shqiptare. Po, muzikë tradicionale të Dibrës. Të Dibrës, të Dibrës, në media sociale e kesh përndarë, dhe le ta shojmë pak.
Nikolashi, bravo, bravo, zëra të publikut. Sikur e parë për herë të parë, mu duket mua, po dhe për të dhjetën ta kemë parë, po njësoj entuziaste, do ishte se ishte i realizuar lezeqëm. Faleminderit. Ku e ke gjiruar këtë? Këtë e kemi gjiruar në fakt në një kapanon, nuk e mbaj mund mirë. Dhe ne ke bërë inkas për... E kam bërë vetëm për vitin e ri. Po, ishte një si tip kolazhi që çdo vit këngëtar të ndryshëm e bëjnë me këngë popullore, pa autor. Dhe unë zgjodha disa nga këngët e mia të preferuara edhe bëra një kolazh, i cili me thënë të drejtën është pritur shumë mirë. Edhe mendoj që nuk është i fundit. Domethënë kam për të vazhduar, për të bërë të tilla këtë traditë. Po, që nisej. Sepse njerëzit, shiko, ne bëjmë ndonjëherë jemi shumë gjykues që po pse nuk bën këtë, pse nuk bën atë. Po në fund të ditës, shumica e këngëtarëve, mos them të gjithë, po hajmë bukë me popullore, po hajmë bukë me këto këngë, kështu që... Këngët popullore tona janë shumë të bukura, po, eksakt. Blisë mu se pranoj fare asë shprehemi kështu, sepse të këndosh këngë popullore dhe të kesh talent për t'i kënduar ato, ku ka më mirë? Eksakt, po. Aq më tepër që këngët tona popullore këndojmë vetëm ne shqiptarë, kështu që ku t'i këndojmë dhe t'i ruajmë sa më fort, sepse është identiteti ytë, është tradita jonë. Absolutisht shumë e rëndësishme, nëse ti e ke këtë prirje, shfrytëzoje. Unë do ta shfrytëzoj deri në fund sepse unë i dua ato këngë prandaj. Ti do këngët popullore, sidomos të veriut, apo jo? Unë i dua edhe veriun, edhe Shqipërinë e Mesme, edhe jugun, po duke qenë se unë jam veriore, edhe më shumë veshi më shrahur me këngët e veriut, them se jam pak më kështu, jam çik fanatike, dua shumë veriun tim. Veriun normale. Ti je me origjinë nga... Unë jam origjinë nga Burreli. Nga Burreli. Të qiftelin, besoj, është lidhja shumë e drejt për drejt që bëhet, ndoshta. Edhe sot që flasim, unë personin që më ka mësuar qiftelin, nuk e kam profesorim i qiftelis, tash më ka ndruar jetë, edhe do doja shumë që tishte se e kisha vendosur që do ta merja dhe ne do t'i binim një orkestralje që kemi fituar çmim të parë në Fusharrës, por gjithsesi ajo është një foto që është një foto që unë kam bërë këtu. Që na e ke treguar pak të historinë. Po. Lidhjes tënde me çiftelin dhe nga ka ardhur, kështu që mua m'vjen keq që nuk jeton më profesori yti i çiftelis, por që ti e unë mbar gjithmonë me vete dhe atë melodinë e parë që ajo kam mësuar, interpretosh në atë? Po, patjetër. Melodia e parë që unë kam mësuar se okay, tani kanë kaluar shumë vite, mos bëhem shumë kështu tani që ua, diti bi çiftelis. Po mirë. Po mirë, ato që diti prap je nga të rallat. Ato që diti bëj. Okay, nuk do bëj më të mirën time të mundshme se i kam thonë të gjatë. Edhe erë e kaluar i ke pasur të gjatë. Edhe për që di sa po dola, ma ka kap dera këtë thojnë. Edhe thash, po pëse s'mi kapi të dytë pak dhe në të kisha rëmë, se nuk e ishtë do të tjetë. Me gjitha të, ne duam shumë të qojmë ti duke i rënë qiftelis. Unë do i bi qiftelis. E i Gjejsara duke i rënë qiftelis, ti vazhinoni. The first time. Qëfar do të interpretosh, që da dim për para? Oke, unë do interpretoj melodinë time të parë që kam bërë në Fusharës, bashkë me grupin e vajzave të ansamblit të qytetit Matit, ku kemi fituar edhe të çmim parë, sepse ishte hera e parë që 5 vajza dilnin dhe bënin një instrumentale në një nga eventet e Fusharësit, sepse unë jam e vjetër që në Fusharës. Po do me thënë ti ke filluar prap të angazhosh muzikë aq herët, që në moshë të vogël, do me thënë ti në atë kohë, me çiftelin, si imaginoje në ato vite të ardhmen tënde? Ku imaginoje? Do them të drejtën, unë kam qenë e vogël, gjithmonë shikoja televizore dhe thoja një ditë do jem edhe unë aty, një ditë do e manifestoja me vetën, po pa i treguar dëshirat e mia askujt. Pra ndaj kam një lidhja ishtë të fort me figurën e profesorit tim, sepse ishte i vetmi që më thoshte nëse ti e mëson mirë këtë gjënë, ti një ditë do bëhë shumë e famshme. Edhe a i ka qenë gjithkohës që më thoshte që ti mundesh, ti do bëhesh. Edhe that's why, më falë, dhe pra ndaj... Kuptojme, kuptojme, kjo trendi të rime që fusin do një fjalë këshu, gjithmonë ka qenë në fakt më kora se... Kjo nuk është se flasim shqipen mirë, nuk ka lidhje. Kjo është një lloj trendi që nga njerë futet në një fjallë, siç dikur shojm edhe në për libra, futet frengjishtja në një erë, është e mode. Faleminderit. Okay. Edhe melodia e parë që unë kam mësuar, është kjo që unë do bëj tani, mos më gjykoni ju që dini të bini çiftelis, se nuk jam në më të mirën time me gishtat, por do mundohem. Okay, jemi shumë kurioz. Okay. Okay.
melodia u interpretua dhe ne e dëgjua, me lexua melodin, okay, apo jo? Kështu që ishte në rregull. Bravo! Wow! E disa e veçantë dhe shumë interesante, eh? Që një vajzë e re, le të themi që moderne. S'ka si gjë, edhe nëse ti do ta kishe ndërtuar të ardhmen tënde te ky instrument apo te ky zhanër muzikor, absolutisht. Po janë dy gjëra tashmë që më duket mua sikur plotësojnë njëra tjetrën dhe ty të kompletojnë edhe më shumë, duke të bërë edhe të veçantë nikosisht, kështu që e ke një avantazh më shumë. Bravo. Bravo. Po janë dije se çiftelin nuk di ta akordoj mirë, edhe nuk e kam akorduar, sepse nuk di, sepse unë nuk kam bërë një shkollë muzike, ma akordon të gjithmonë profesori Çiftelin. Edhe thonjë të gjatë, mami im tani do thoshte, po pse si previt që ka të thonjë? Sa vite kishe ti pa i rënë? Unë kam fix 10 vjet. 10 vite e parë. Jo, nuk e kam prekur Çiftelin asnjëherë. Kështu që për më tepër, Eduard Turkiti ti meriton edhe për këtë fakt, pas 10 vitesh që rikthehesh Çiftelis këtu në studion ton. Por mua ishte eksperiencë shumë e bukur edhe të falenderoj që na e ndave me ne këtë moment edhe këtë kujtim tënde, sepse Çiftelia ka lidhje me fëmirin tënde, me kujtimin e bukura, me muzikën, me hapat e parë në muzikë, ku ti ke hedhur me sukses në vendin e origjinës tënde, të lindjes tënde, por që sot praktikisht në Tiranë je duke bërë një karrierë shumë të mirë, edhe unë uroj që ta kesh edhe më të shkëlqyer. Shumë. Falenderoj shumë që ishe këtu e dashur. Faleminderit ty për gjithë pozitivitetin. Të uroj më të mira. Kënga jote besoj është e hedhur në kanalin tënd në YouTube. Vetëm Jaysara. Jaysara dhe Mario Bregu më besoje. Më besoje, kënga më e fundit të cilën mund ta ndiqni dhe ta rindiqni aty. Po edhe atë kolazhin e vitit të ri e keni aty. Se dhe ai ishte shumë i pëlqyer me ç'po diskutoni me Jaysarën. T'uroj më të mirat të dashur dhe të falenderoj që ishe këtu. Faleminderit. Ndajemi me Jaysarën, kemi publicitet, themi shpejt. Jemi kthyer në studio, në këtë pjesë të dytë do të flasim për fizioterapinë. Dhe për disa shërbime shumë specifike që një fizioterapist i mirë kryen, sigurisht për të shëruar, për të përmirësuar shëndetin edhe dhimbjet që mund të kenë në kocka shumë pacientë të ti. Por ne në fakt morëm së fund të për të trajtuar këtë temë nga një video. Nga një video interesante, me siguri keni parë ato video të njerëzve ku një fizioterapist i mirë kërcet kokën dhe kërcet ajo koka dhe ti trëmbesh kur e dëgjon, por në fakt me sa duket ajo koka aty të çliron apo jo. Unë do të prezantoj fizioterapistin që ka ardhur riftuar sot në studio, Ervin Kapaj, mirë se erdhe, faleminderit që je këtu. Dhe Pesi Gjinin, Pesi është një nga zonjat tona të publikut, falenderoj Pesi që je me ne, sepse së bashku do mundohemi të demonstrojmë sa më mirë edhe atë që fizioterapisti do na shpjegoj për ta ilustruar sa më mirë temën. Por videoja që na troi që neve më vëmendje, nuk ishte video të njerëzve zakonisht i shohim që kërcet zakonisht fizioterapisti, bën një tërheqje, nuk e di çfarë ndodh. Edhe kërc ose krak, bën qafa. Nuk është njeri këtë herë, po është një kafsh. Ta shohim pak video? A ishte lapsus i regjist, nuk e marë për sipër, ishte përgjësia imja. Ishte një kafra, ishte një mace. E dëgjuat macen? Macës i bëri koka, krëk, edhe u trëmbëm. Edhe ne kure të vjëm, për e bëm për herë të parë, kure pam videon, ishte frikshme. Por fakt nuk është aqe frikshme për fizioterapistët. Kur ke eksperiencë, kur praktikosh me njërzit, edhe kafshët kanë skeletin e tyre, muskujt e ndinë, sepse kështu jemi të përbërë. Dhe mjafton kur ke praktikën me njerëzit, edhe për kafshët, edhe ato kanë dhimbje, kanë dëmtime, edhe ato është aplikuar, jo në Shqipëri, por në Europë ka filluar kishë praktika edhe të kafshët. Unë, i s'kisha partë njerë. Edhe ato bëjmë fizioterapi, për shumë kemi kuajt të garave, trajtojnë gjithmonë, bëjmë fizioterapi mbra pa garave edhe në basë. E qartë, po ishte, kishe parë në njërë t'i pesi? Jo. Në macë, në qenë paktën, se besoj me kafshë shëpjake duhet bëhet kërësisht kjo, apo jo, kur kam në një problem që... Po, kur kam një zimbi edhe të trajtojnë, dhe të trajtojnë si shtrajtojnë njërzit. Edhe manualisht, po edhe instrumentalisht me pajisja. Po, qëfar është ajo kërcitja? Ndërkohë mund cilim edhe video të njërzve. Janë video që ne ishën zakonisht në rrjetet sociale. Ajo është kiropraktika dhe është përhapur shumë dhe në Shqipëri dhe ka filluar në mas, sepse gjithë ne mendojmë që ajo ma të krak, mendojmë se zilin problemin. Ajo është një rjekulibrim që ne i bim kolonës vertebrale.
Si që kemi këtu për shumë, ja, shikojmë, e kemi një kolonë. Dhe neve vemi dhe manipulojmë të sistem. Po të shikojmë kemi këto facet artikulare. Për shembull, këto janë artikulacionet e shtyllës kurizore. Dhe është një majtas, një djathas. Dhe ne ku lëvizim, mund të ndodhë që një nga këto tjetë në disfunksion. Do me thënë, qëfar do me thënë? Kur ne lëvizim në këtë pozicion, të gjitha vertebrat shkojnë në një drejtim. Po ndodhë që një nga këto është në disfunksion, nuk bën atë punën që ne duam. Dhe muskujt janë të lidhur te këto vertebra. Dhe duke vuajtur vertebra, vuajnë dhe muskujt, tendinat, legamentet, vuajnë gjithë sistemi. Duke shkuar me atë lloj mënyre, neve bëjmë rikulibrimin e këtyre vertebrave dhe çojmë në vend. Do të thënë, heqim presion midolit spinal që ne kemi brenda në shtyllën kurizore, po edhe vertebrat funksionon, no? Funksionon realisht, jep rezultat. Ka filluar personi? Ka filluar në Kanada që në vitin 1800, aty ka filluar si teknik dhe është përhapur pastaj në gjithë Evropën. Tani normalisht që funksionon sepse nevi atë e lëvizjen që po, lëvizjen që kemi. Në krak. Mund ta shohim këtu çfarë ndodh me? Duhet ajo zhurmën e japin fiks këto artikulacionet që neve kemi, siç e thamë. Sepse këto çfarë lëvizje bën praktikisht aty, domethënë një fizioterapeut. Ne vemi në quhet end range, domethënë fundi lëvizjes, dhe kur ti shkon te fundi lëvizjes e ndjen që kjo nuk ka më lëvizje dhe je në fund të artikulitetit të lëvizjes. Dhe ti vete dhe e çon në ekstrem, e çon në maksimum, dhe duke çuar ndjen atë pam atë thjesht atë ndjen atë lloj zhurmë. Që mund për ju mund të ndodhin mos të ndodhin. Po përshtypje kurse për ne është e frikshme, duket sikur u fut diçka. Është e frikshme ta shikosh, po kur e provon nuk ka asnjë gjë, mjafton ti, mjafton ti jesh i lirshëm dhe nuk ka ndonjë problem. Pse si ke provuar ndonjëherë? Se kam provuar unë smur jam. Po ke dhimbje mesi, po më thoje, Po, shumë nuk lëvizja dot fare. Kam 10 ditë që kam qenë në krevat. Vërtet. Lloj fillimisht këtu, më lloj këmbë. Ashtu esnja, sido që të ishte puna. Si duket një ditë u ngrita nga shtrati, edhe nuk lëvizja dot. Dhimbje të tmerrshme, ngela aty pa frymë me tira djalin, me zi për krahu, më ka çuar deri në divan. Edhe më vazhdoi pasaj dhimbja e tmerrshme. Sa mi që qëlloj tema sot e fizioterapisi, se ne eftuam pesin që t'ishte pjesë, sepse pesi është gjithmonë nga zoja të orat publikut nga më të angazhuara, dhe ne gjithmonë eftuam pesin për bashkëpunime, po kur mësuam edhe këtë histori që tha që ka dhe probleme, kështu që ndoshta këtu edhe mund të bëjmë një shumë mirë që pesi t'i bëjmë vlerësim dhe të dim çfarë ka bërë, sepse të gjithë ne na ndodhim në shtëpi për shkak të kemi këtu edhe problemesh, mund të marrim ilaçe antiinflamatorë, po nuk zgjidhim asgjë. Për shembull, pesi çfarë vizite ke bërë? Unë bëra një grafi dhe e dhash doktorit, neurologut, edhe më tha që ke shtypje të vertebrës së fundit. Nga pesha besoj vjen, apo jo? Nga se ndodh, nga pozicioni. Si që dim, duhet kuptojmë edhe të nërgjësojmë i që jemi mërë punë. Si që është makina për shumë që ka ato kilometra, dhe një rrugë me kalimin e viteve, fillon dhe humbet. Konsumon. Konsumohemi. Dhe mbi disë vertebrave ne kemi diskun. Ky disku që na ndihmon që ka lartësin dhe... Po. Dhe ndodh që kjo humbet këtë viskozitetin dhe trashësin që ka, duke filluar shtypen, dhe kjo është ajo shtypja që thotë gjeshen, pesi. Gjeshen me njëra tjetër. Gjeshen me të vjesë kjo këtu, kjo për shumë është një loj hernje. Ajo e kuqja, dhe, po, ta këthim nga kamera, po që të ashtëm. Dhe kjo ka nga të smo nervin, për shumë tani, për shumë me pesin, shikojmë që ka dhimje të lokalizuar vetëm në pjesën e mesit, po, ku fillon dhimje kumbarën. Aty në një pik të vetë me këshu. Edhe më bëkon më lëpa. Tani, nuk është arsyeja vetëm sepse kemi këtë shtypje, sepse është dokumentuar që në 10 persona, 8 ndodh kjo shtypje. Do të thënë ajo humbet funksionin disku. Duhet shikojmë dhe bëjmë vlerësim global, shikojmë gjithë posturën si e kemi, sepse ne jemi në formë S-je. Po ja shikojmë tek pesi plus është mosha, po kemi edhe mbi pesh. Çfarë ndodh? Kur kemi mbi pesh, unë mendova që duhet të ketë lidhje. Kur kemi mbi pesh, ky barku i madh që ne kemi, ose edhe kur ndodh që jemi në shtatzani, na treq para. Duke na trequr para, plus që kemi këtë ngarkesën e madhe, po formojmë dhe një hiperlordoz, ose këtë harkun në pjesën lombare që e kemi të theksuar, kjo bëhet theksohet më shumë. Do me thëmë, duke o theksuar, kemi më shumë ngarkesë në këtë pjesë. E qartë. Në pjesën e mesit. Ne, pesi është e gatshme, pesi je dakor që të bëjmë dhe... Pesi mund të shikojmë në mirë në këmë, sepse ashtu bëhet dhe shpjegimi. Dërko, krevati i fizioterapistit është i vendosur gati. Pesi ke nevoj për ndim, se në jam për ndim për vete me këtë fustanin sot, me këtë veshjen, po gjithsesi, ja, atëherë. Si para shikohet tani? Në fillim neve kur vjen pacienti e shikojmë në këmbë. Domethënë rrimi pozicion në këmbë për të parë posturën e saj. Dhe po të shikojmë pesin, më njëherë duket që kemi qëndrimin, jo të tubur. Qëndrimin jo, plus kemi këtë theksimin e hiperlordozës, të harkun këtu kemi më theksuar,
po kemi dhe pozicionin e kifozës. Do me thënë, emi dhe të përkullur para. Do me thënë, ky problem nuk është vetëm që kemi një dhimbje në mes. Kur vuan shkolla kurizore, vuan e gjitha. Mund të kemi një shqetësim të qafë. Mos e pyet kush e ka provuar e di mirë. Pesi do ta shohim ne ta ilustrojmë këtu në studio. Çfar ndodh praktikisht? Ndodh njëri tjetrit, a mund të japim një ndihmë në shtëpinë në raste të tilla? Çfarë këshille mund ta japësh? Me Pesin këtu atë, që të vlasim se koha televizive ikon që ta shpjegoj unë, kështu që prandaj po të nxitoj, se do na ngelen pas sqaruar gjërat. Po shrim kështu për Pesin, si do të ndihmoj? Jo, rinj qëndruar sepse duhet të dim që kiropraktikën tek Pesin nuk mund ta bëjmë sepse është një teknikë që është pak e dhunshme dhe plus duhet të shikojmë edhe moshën, sepse mund të kemi osteoporozë. Po ku atë? Ku e aplikoke ti këtë? Me që gjithmonë bën një vlerësim, dhe ne duhet të lirojmë gjithë fashën muskulare. Për shembull, po të shikojmë Pesin në disa zona, mund të shtrihesh Pesi ose mund të çojmë përmbys. Kur kemi këtë pjesën lombare, nuk e di se nëse qëndron dot, nuk qëndron dot, po mirë. Ja, unë vetëm ta ndihmoj pak Pesin, po. Ja. Pesi të ndihmoj pak këtu. Studesh shumë mirë. Atëherë, trajtimi që duhet të bëjmë tek Pesi është që duhet të fokusohemi të gjithë, shikojmë këta muskujt paravertebral. Domethënë ne kemi shtukën kurrizore dhe kemi gjithmonë këta muskujt që janë të ngarkuar dhe po ta pyesim Pesin ke ndjen dhimbje këtu në zona kur palpoj? Jo. Fare. Jo. Po në pjesën e Pesit këtu? Këtu. Aty, ë? Duke bërë fort, ë? Shiko, tani, ne dim që ai mjeshtria e fizioterapistit dhe profesioni sigurisht është... Ky quhet... Nuk është i lehtë, por dua të them, kur jemi në shtëpi me njëri tjetrin për të ndihmuar në familje, na trego, na jep 2-3 këshilla, çfarë lëvizjesh duhet të bëjmë, çfarë frymësh duhet të bëjmë për të lehtësuar tjetrin, se ka raste që kemi parë njerëzit tanë të bllokohen nga njëherë, pikërisht nga dhimbja e mesit. Kur jemi kaq të bllokuar, ata që janë në shtëpi nuk mund të bëjnë diçka, sepse mund të vendet ta agravojnë gjendjen. Okay. Sepse përpiqesh të bësh. E vetëm ajo mund të bëjmë është t'japim një qetësues, një ibuprofen. Aha. Dhe... Dy Advil kam pirë unë tani. Po. Kërda. Okay. Po, kur është një zonë të ngarkuar. Po, ja, tani kemi marrë fizioterapistin, po. Pesi nesër do jesh i flutur. Po. Inshallah. Gjithmonë bëhet ky vërsim dhe ajo kura farmakologjike që ka bërë Pesi është një qetësim për momentin. Po neve duhet të shikojmë dhe siç bëra këtë testin e palpimit, duhet të shikojmë që këtu kemi muskut gluteal, ose kjo zona këtu, është zona që ngarkuhet më shumë, sepse lidh kokën me këmbët. Dhe kur bëjmë këtë lëvizje siç e pam Pesin, kishte dhimbje. Dhe kjo tregon që është acaruar dhe është e bllokuar. Domethënë, muskujt e saj në këtë zonë ka formuar spazma. Ja kontraktuar. Ne ndihmojmë atë që t'ia lehtësojmë këtë dhimbje Pesit. Çfarë mund të bëjmë tani këtu? Në këtë trajtim i zjatë nuk mund... Si mos qesh tani, se pastaj... Trajtimi që mund të bëjmë të Pesi është duke trajtuar, se të trajtimi duhet të jetë ëmbël. Dhe duhet të dimë gjithmonë, kur kemi këto lloj simptomash, duhet të bëjmë kujdes, sepse në vend të bëjmë mirë, bëjmë keq. Do shkojmë gjithmonë, do lirojmë zonën gluteale. Do kapim gjithë zonën gluteale, dhe në këtë rast mund të ndihmojmë me një terapi instrumentale për të zbutur, dhe duke parë dhe moshën e Pesit, që të lirojmë gjithë muskujt gluteal. Ja, shumë të dhimbshëm dhe Pesi nuk arrin dot. Prandaj duhet të jemi në klinik, sepse është ndryshe kur kemi një pacient me simptoma të tjera. A seanca për Pesin? Jo, po i shpjegoj. Po, normal. Jesh po i shpjegoj Pesit sepse ishte shumë më rak dhe për kuptuar çfarë do bëjmë. Ne do fokusohemi të lirojmë pjesën e mesit, pjesën lombare, sepse nuk mjafton vetëm ai trajtimi me ilaçe. Si të lirojmë pjesën lombare, të lirojmë këta muskuj këtu. Disa zona janë bllokuara, disa jo, do lirojmë dhe muskujt paravertebral, që janë këta. Jo. Njën Pesi këta, këto dhimit? Jo. Okej, shumë mirë. Do me thënë, me qa kuptojmë, gjithë problemi është pjesën lombare dhe shtrihet në një këmbë, për shumë u thëbërkonë. E këmë bëjë majtë, po. Këtu kemi dhe një problem që kemi dhe problem të nervit sciatik. Do me thënë, kemi një lombalgji ose lomboshatalgji. Lomalgjia është vetëm dhime e mesit dhe lomboshatalgji kuna shoqërohet me një blokim të këmbës, e cila mund filloj me atë pjesën që ne qalojmë, ose ndjejmë vetëm si... Dhimje të mdaja këtu. Ose kemi probleme me ndjeshmërin, dhe kur arrim në ato që janë më të rënda, është ku kemi që ne çalojmë, kemi probleme motorike. Dhe në këtë rast është e këshilluar që një specialist, si që ta marim nëse Pesin që ta trajtojmë, dhe të fokusuemi në gjithë pjesën lombare. E qartë. Tani, çfarë mund t'i bëjmë Pesit në këto 5 minuta që janë kanë bëjtur këtu? Ta marim... Një pjesë të fizioterapist. Po.
Unë e shpjegova, por duhet ta kemi klinik. Diçka tani këtu që përpara që të ketë mundësi të vij deri atje tek ty sepse praktikisht nuk është se ka dhe shumë të lehtë me ç'po shikoj. Theu pesë ndryshe. Ta ndihmojmë pak, ta ndihmojmë pak. Po. Siç janë këto pozicion këtu. Çka na qeti. Thriu këtu në asore pesi. Duhet të fillosh dietën, Besi. Patjetër. Të fillosh dietën. Po, dhe ma tha doktorit. Besi, duhet të filloj dietën dhe mbasi të kaloj pjesa e dhimbjes, atëherë duhet të filloj të merret me ushtrime. Edhe sport, po, duhet të fillosh të bësh ca ushtrime. Gjithë ditën. Të forcosh muskujt. Gjithë mosha e tretë duhet të lëviz. Duhet të kem gjinastik grupi të lëviz. E lish me pesë. Dalun dy herë në ditë me qenin, që nxjerr shëtitje. Po, mos ta mbajmë peshën kockat, të gjithë peshën. Nuk bie se të mbajun, e lish me pesi. Jo, lëshoni veten. Shoj vetë. Kujdes. Jo, mos u kthe, mos u kthe. Ja, mos u kthe. Ashtu anash. Duhet rish pasive. Mos lëviz dot. Po. Do përpiqemi të bëjmë një manovër që të sa seanca duhen të tilla në përgjithësi për të ardhur. Gjithmonë kur vin pacientët ne i themi që seancat minimale janë nga 6 deri në 10. Po gjithmonë duke parë si reagon, sepse pas çdo trajtimi ne marrim informacion, nuk janë terapitë ose seancat pafund. Po. Ishme pesë. Ides pesi. Ka shumë dhimbje okay, pesi, na duhet ne gjatë një publicitetit mund ta vazhdojmë të gjithë këtë. Po. Jo, mos e bëjmë unë. Sa të mbaroj. Ishte shumë dhimbje pesi. O pesi, po duhet të ngrihesh. Ta provojmë një pesi këtu, e lishme, e lishme. Po. Është shumë e seriozë, na duhet klinik. Jo, pesi do vinë në klinikë edhe ja, ne kemi fizioterapistin tani edhe ti do shkosh atje derisa të bëhesh mirë. Na premton? Sepse këtu nuk është se do ta verifikojmë pastaj. Po. Pesi do vinë. Pesi ne duam këtu, çiqë. Pesi do vinë, një po dy terapi do ta trajtojmë ne. Shiko, dhimbjet e mesit, mund thash edhe një herë, kush i ka provuar e di se çfarë janë, sa të vesh me anë, si bllokojnë njerëzit nga dhimbjet e mesit, si lë gjithçka, edhe ngelin në krevat, nuk ngrihen, nuk bëjnë dot asnjë lëvizje dhe janë të tmeshme. Kur janë po vajtet e fizioterapisti si kalojnë ato? Nuk kalojnë, duhet të vish. Duhet vish te fizioterapisti, s'ka rrugë. Sepse është ndryshe kur jemi 15-16 vjeç dhe jemi në zhvillim dhe trupi i akumulon këto trauma. Po. Dhe në këtë moshë shpesh i ka akumuluar gjithë jetën, shtylla kurrizore, muskujt dhe tani ka nevojë që të trajtohet, nuk mund të kalojë në mënyrë spontane. Pesi, ti do bësh më mirë, kjo është e sigurt një herë. Sepse është fizioterapisti këtu që do të marrë përsipër edhe ne do të çojmë se do të kemi këtu edhe do shikojmë edhe se sa ta aftë kemi fizioterapistin. Po jo, është i ri dhe është i talentuar, me që kemi dëgjuar, kështu që është. Jam shumë i ri, po. Se i ri dukesh. Po. Tash i varet të quan ti i ri, po jo, je i ri, ndoshta në profesion mund të kesh vite, sa vite ke që është në profesionin e fizioterapistit? 20. 20 vite. Po. Po sa vit, kur e ke nisur? Në shmosh? E kam nisur në vitin 2002 me studimet, sepse në Itali kur ti fillon praktikën ose studimet, ke edhe pacient që duhet të ndjekësh praktikën detyruar dhe ata të japin edhe trajtimet pacientët me të gjitha trajtimet që do të bësh. Edhe vazhdojmë vit pas vit. Mirë, dukesh goxha e ri, kështu që përgëzime, bravo edhe për këtë profesion i cili unë besoj që nuk është i lehtë, fizioterapisti. Ka dhe përgjegjësi apo jo? Nuk është një profesion që plus për shembull kemi një sëmundje këtu, po ana psikologjike është shumë e rëndësishme. Dhe po nuk u shpjegove dhe ti japësh atë impaktin e parë pacientit që po ti zgjidhësh problemin, ti japësh atë besimin, është shumë e vështirë që ai të të besojë dhe shëndetin e tij. Është qartë. Ne kemi besim tek ty, kështu që pesin do ta besojmë tek ty. Apo jo pesin, do ta besosh veten tënde, do ta besosh veten tënde, fizioterapistit. Do të jemi ndoshta në një program tjetër sërish së bashku, edhe të shohim edhe evolimin e pesit, pse jo. Falenderoj shumë që ishe sot me ne në studio. Faleminderit. Pesi, uroj të bëhesh mirë, po ja, u bësh ka ky program që ti tani të marrësh me siguri të terapisë, sepse fizioterapisti u tregua më një rgatshëm të të ndihmoj. Mirë, ne do të kemi publicitet. Është një temë të cilës ndoshta mund t'i rikthehemi patjetër, sepse është një temë gjithmonë e rëndësishme dhe është një brez i cili fillon edhe le të themi në çmosh fillojnë problemet e para të kockave ose të shtyllës kurrizore, sepse fillojnë dhe nuk mbarojnë pastaj. Me pasitetin që kemi tani, fillojnë shumë shpejt, fillojnë që në 18, 19, 20, telefoni për orë të gjata, tableti, pozicionet e llastuara, qendrimet për orë të gjata në zyrë para kompjuterit.
Kjo ishte një temë shumë e mirë që dhe të flasim si duhet posturën që duhet mbajmë. Do t'i rikthehemi, sepse shumë e rëndësishme dhe praktikisht na prek të gjithëve. Të gjithë kemi pjesën. Edhe pjesën do ta shohim, kështu që do të kemi sërish rast. Ju falenderoj, falenderoj shumë që ishe këtu, falenderoj shumë Pesi. Falenderoj për bashkëpunimin, publicitet, themi shpejt. Jemi kthyer në studio, në këtë pjesë të tretë do të flasim pak për modën, për stilin edhe për stinën, sepse dimri tashmë ka ikur, temperaturat janë ngërë goxha dhe ka ardhur fiks koha për të veshur ato xhaketat e bukura që kemi në garderobën tonë. Por jo vetëm, me sa duket në trend janë xhaketat, kështu që edhe në treg me siguri ka plot të tilla, plot propozime dhe në fakt ne sot do të flasim për trendet e xhaketave, cilat janë ato që duhet zgjedhim, ndoshta ngjyrën, modelin, çfarë shkon më shumë gjatë këtij sezoni. Dhe që stilistët më herët kanë propozuar pikërisht për pranverën e 2024-s. Unë kam të ftuar në studio, ajo është blogere, kemi prezentuar ne për herë të parë, por në fakt është stiliste, kështu që sot dua të të prezantoj ashtu siç ftie në të vërtetë, Engji Valteri, stiliste. Mirëseerdhe dashur Engji. Mirëseerdhe. Është blogu yt i modës edhe veshjet, je ke pjesë të përditshme tënde. Është pjesë e imja gjithashtu. Pjesë edhe fushës në cilën ti ke profesionin tënd të zhvilluar tashmë. Komplimente edhe për veshjen. Faleminderit. Është sigurisht bërë nga unë edhe është pjesë e koleksionit të ri pranverëve që unë po lançoj. A është koleksioni i pranverës ky kostum i bardh, shumë bukur. Sigurisht që fjalë këtu që janë xhaketat, duke qenë se janë dhe pjesë e trendeve të fundit, prej 3 vitesh tashmë akoma nuk po largohen, por kemi thjesht një ndryshim në siluetën apo në ngjyrat e tyre. Por xhaketat vazhdojnë të jenë krye fjalë, sidomos në pranverë, verë dhe vjeshtë. Megjithatë janë shumë të bukura xhaketat. Unë mendoj që nuk ka pse të ikë moda praktikisht asnjëherë, sepse janë si të përshtatshme në fakt. Të përshtatshme për çdo lloj okazioni. Për evente, për punë, për brunch, për drek, kudo. Mjafton domethënë një xhaketë, nga e veshur në punë, nga një hedhur supeve në një. Dy aksesorë ndryshe dhe ajo xhaketa bën. Perfekte. Njëta xhaketë mund të vishet në dy situata, mjafton ta të ndryshosh mënyrën e të veshurit të saj, themi. Për të mos thënë pasaj ngjyrat edhe kombinimet që kanë një diapazon shumë gjerë. Sigurisht. Aty pastaj është kemi një hapësirë ku mund të luajmë me ngjyrat. Duhet theksuar që këtë vit, këtë pranverë nuk janë më ngjyrat pastel, siç kemi parë në vitet e shkuara, sigurisht që janë pjesë, por kryesisht më trend janë ngjyrat, po themi blu marin, është blua royale, jo e theksuar, është blua e errët në mavi. Kemi sigurisht të bardhën, kemi edhe një trend të kuqe, që nëse e kishim gjatë dimrit të kuqen dhe vishnjen, e kemi një të kuqet, po ta kombinojmë me blu me të bardhë, bëhet më pranverore dhe duket si një kombinim ndryshe, jo dimërore. Për shembull jemi duke parë fotot, për ta kombinuar edhe me fotot sepse kuptojmë. Kemi xhaketat e shkurtra, po, këto janë. Atë jemi tek ngjyrat. Jemi tek boqell dhe blu. Gjithashtu ngjyra boqell. Po, ngjyra boqell dhe blu këtë vit do jenë shumë in. Nuk do kemi më ato ngjyra e forta që kemi parë në sezonet e kaluara, sigurisht roza e Barbit është që nga vjet, por gjithmonë e kombinuar, sigurisht, gjithmonë e kombinuar jo me ngjyra të forta, por gjithmonë te klasikja këtë vit. Këtë vit kemi një klasike, kemi gjithmonë pjesë të zezën, blunë e errët, pse jo dhe të kuqen dhe të bardhën. Pra roza e kombinuar me të zezë, me të bardhë, gjithmonë mos ta bëjmë too much. Ngjyrat bazike, brenda klasikes, brenda kornizës. Jakën e këmishës, pra janë xhaketat që vinë si me jakë këmishë. Një detaj më ndryshe, xhaketat jeans janë shumë in këtë vit, por jo sportive. Vinë në një siluet ndryshe, në një prerje klasike, me prerje të ndryshme, me xhepa të ndryshëm, mund vi dhe si cargo. Kjo këtu për shembull. Për shembull kjo këtu është shumë e bukur, apo dhe kjo me prerjen e belit, me një siluet ndryshe tek mënga. Pra kemi disa detaje ndryshe, por baza le të jetë jeans. Nëse jemi mësuar me all jeans, pra total look të jetë jeans, këtë herë vetëm xhaketa bën punë. Përsa i përket kësaj xhakete së bardhë, kemi xhaketat me fjongë. Fjongët e qëndisura, fjongët që ngjajnë sikur janë pjesë e xhaketës, qoftë sikur janë të qëndisura me dorë. Fjongët këtë vit janë kudo. Gjithashtu fakt fjongët ne kemi parë si një aksesor për flokët për shembull. Megjithatë, këtë vit e kemi në xhaketa, e kemi në t-shirt, e kemi në çanta që janë si tote bag, vjen sërish tek flokët, tek xhinset. Ja, dhe kuda? Këtu sërish në xhaketë të mbushur. Kjo është si me filet, si me këto të paketimit, i themun. Por është shumë interesante, është shumë trend, bën atë diferencën për çën fashion edhe in. E njëjta gjë. Kjo është ngjyra për mua, kjo ngjyra është perl. Është tamam ajo ngjyra. Është pana, po. Është mund të themi perl, po mat. Jo, është shumë in. Pastaj kemi këto xhaketat si me të hedhura, asimetrike, le të themi, edhe këto janë in, padyshim. Ja, e njëta gjë, si do pjopeci, e hedhur. Start në po, kjo është një prapë si në fix në jeshile vaj.
Ajo është një ngjyrë shumim që është gjithashtu do jetë kemi parë në Hermes, e kemi parë në brende shumë të fuqishme këtë pranverver në koleksionet e tyre. Pastaj kemi këto stilin pak si Chanel le themi, ku shohim sërish të prekshme fjongon si detaj, por kemi këto xhepat me perla, me filet, me prerjen pak si stof tek mangët. Është një detaj shumë i rëndësishëm, po themi që është një rikthim i viteve 50 kjo xhaketa e shkurtër. Për sa i përket xhaketës që kemi tani në ekran, është xhaket bomber ose trench coat, po e prerë. Pra crop trench coat, pra, dhe kjo është me belt të shkurtër. Sigurisht. Por është një automatikisht ajo do të kërkoj pantallona me belt të lartë. Pantallona me belt të lartë, me jeanse është pak më casual, nuk është aq klasike dhe aq serioze le të themi në look, por është një xhaket që pranon normalisht stile të ndryshme, gjithmonë brenda sportives, të përditshmes, jo në brëmje. Por është interesant, dhe mua më pëlqen, sigurisht. Ngjyra jote e preferuar në këtë sezon? Pra këtë sezon, unë nuk heq dorë nga e bardha dhe nga nuancat e të bardhës. Pra e bardha e pisët, që është ngjyra rizi, pana, e bardha e pastër, ajo që ndrin, besoj që do jetë kryefjala dhe mund të ketë detajet zeza tek filetot. Mendoj se një kostum i bardhë duhet gjithmonë ose një xhaketë e bardhë duhet gjithmonë të janë shumë e kuruar. Çdo lloj situate me atë je në rregull. Edhe nëse nuk ditë vendosesh në momentin e fundit të vendosjes, ama shpëton dhe je me një kostum të bardhë je shumë klasi. Me një të zi po ashtu je sigur. Sigurisht. Janë dy elementë që duhen me patjetër. Falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit edhe ju kënaqësi. Edhe orientimet për këtë sezon do të jemi sërish Enxhime. Të tjera këshilla mode. Ndërkohë që të dashur teleshikues, unë ju falenderoj të gjithëve ju për vëmendjen, që qëndruat me ne dhe sot do të jemi sërish nesër në të njëjtën orë. Faleminderit, natën e mirë.